Rëzimi i avionit në Kelmend, deputeti nxjerr pra paskenat e forta, piloti, pasagjeri dhe malli u larguan. Partia Demokratike ka reaguar për ngjarjen e ndodhur paraditën e sotme në Malsinë e Madhe, ku rëzuaj një avion në zonën e Kelmendit. Deputeti Partisë Demokratike, Xhelal Mziu, thot se në avion ka pasur mall, por piloti, pasagjeri dhe malli janë larguar që aty. Sipas tij, në vend ngjarje ka mbërritur një mjet tip Foristrad, që i ka marrë dy persona dhe janë larguar. Rëzohet avioni Mushkonj, në Kelmend. Piloti, pasagjeri dhe malli e avionit të rëzuar largohen me Foristrad. Pas uljes së detyruar, piloti ka tentuar të fluturojë sërish, por nuk ja ka dalë. Disa banorë të zonës kanë tentuar t'i afrohen, por nuk janë lejuar nga dy personat e avionit. Aty kanë mbërritur një mjet tip Foristrad që i ka marrë dy personat dhe janë larguar. Akoma nuk dihet ende se ku ndodhen dy personat që ndodheshin në avion. Avionët Mushkonja vazhdojnë punën e tyre normalisht, shkruan deputeti Partisë Demokratike Xhelal Mziu.